gjithmonë ky rezultat paraprak, siç e dini ju, ky quhet rezultat paraprak, rezultati elektronik quhet rezultat paraprak. Pse quhet paraprak? Sepse prodhohet gjithnjë fleta e votimit përkatëse. Votimi elektronik, rezultati konsiderohet me ligj rezultat paraprak. Rezultat paraprak. Tani, unë jam besimplot në rezultatin e këtyre zgjedhjeve, po ndjekim, ne kemi bërë një monitorim të shkëlqyr të të gjithë procesit zgjedhorë,